Në Shqipëri besoj se keni vënë re të gjithë që nga do ta kthesh kokën, do gjendet gjithmonë diçka që të bën për të qeshur. Për shembull, le të marrim shitjet dhe blerjet. Dihet që një nga parimet bazë të ekonomisë së tregut është shit blerja, por kjo gjë tek ne ndodh kudo. Për shembull, në një butik mund të shohësh fare mirë që shitet ilaç rrobash, apo ilaç për dhimbje barku, dhimbje koke, apo në një dyqan këpucësh, mund të shitet për shembull karta celulari. Dhe pikërisht në këto rrethana ne do të ndjekim tani disa nga personazhet tona. I ndjekim. Ma ke bërë ma gjimi mane, o hu bërë ne ti mi, asha ka me të bërë mi mane, vetë mos kap shëndur. Hajde pesh, hajde për një kile pesh. Se sa pesh une, a shumë i mirë, është i freskët. Ka një avë që është kap. Është i freskët, për shëzë të ti. Ta e bërë freskët, është për shëzë, hajde pesh këti, hajde pesh këti, pesh këtë freskët të ti, hajde hëmë kësha të zemë në klienta, jo kësha bëzë në klienta, hajde pesh, hajde pesh këti, hajde pesh, falet, falet që isat. O zëtë të të një shenje ti, o që e sërë të alëve. Prapë këtu në ti mërë ma mufë. Shake, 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 shake këmbo. Si qërëve, qërëve, qërëve do këtu mërëja, prapë këtu në... Ajde këtu jërë, ajde. Shake. Je në zi njërë që jetër bashkë, je në krefe njërë për të thomë. Mi shaj në krefe ti, po unë e kam kokin fush aviacioni, mi shaj në krefe njërë. O, je nazi se ke shetë mishë më tokë teme! Po, për ti shoq, mos për ti shetë soj nervat, mos për ti të pasem shetë soj nervat! Se me për ti qërë të ujë, ha! Një sekund, a më the mos për shetë mishë? Pa! Shumë bukur njëm të shetë peshë! Lome! Pa me tonu ty në mos për shetë në peshë, qërë ke për të nashitë të këtu në prezervativa? Ha? Po, e ti në qofë se i hanë njerëzit i shetë soj nuk e ka problem! Ue! Qërë më Që kërë emër ka sa pëmbë emër peshkatarje? Po, e ti familje peshkatarit jena, shahat i keti. Pa hikë pra për thomi që alëve pa... Një sekundër ti si janë të shqit, peshkja shkam lishenin e Shkodrës. Shkodra, djepi kulturës, djepi emancipimit, johon kështë zemrën, ton Shkodrës johon kështë zemrën. Heqere në gjithë... Shemë të bo? Pa hikë me gjithë këtë krap Shkodrë mërë se në të shmejnë... Po, e ti shemë të bo, është krap Shkodrë e ti, është krap lishenin e Shkodrës, lishenin që ka ma shumë peshk në tonë Republikën e Shqipërisë. Ja me rrasë ma shumë peshk ka lishenit të Ronës, se sa erdo me ka peshk futi kovë ujë, tak, peshku mrejnë. Jo, e ti, shethyre ti, po në lishenin e Shkodrës, kur e fut kovën me ujë, mrejnë, du të me ha peshku në me dorë, a jenë të rizit Qika si puna Tironës, kër shkom pazar, do me gjeti Tironës, apë kat narët këshu, apë i qikrave qik gjerë Tironësin. O ti, o ti, në lere hatër ti se s'jam du të bëjë gjo, jam du shitë në tokë teme, këtu, që ma ka dhonë... Për gjete tokën ti në mëra! Ma ka dhonë, Sali Berisha se kellu luftu me Sali Berishën, për komunistat 15 vjetë kellu luftu, që ta hongësha bëthë e Sali Berisha, ta hongësha! Sali Berisha, shko ku jem është. Kër kom votun për Sajt Berishën, as vetë Sajt Berisha s'kisht arë në Teronë, more vesh mua thujsh, më tregati mo kamunistët. Mos e shaj shtetin e ti, mos e shtaj shtetin e ti, ti shteti që a honkë që a bëthin e honkë që a ti shteti. Ue, na të shmejnë, e në unë shtetë jom. Ta honkë që a bëthin edhe ty. Po bujru më pra hec më bujru. Nga lera të ti se kena prim, që a naj shmejnë, që a kam bëjti. Na qëtë me mhalën më e, po në nordin balit ka i A shmele të këtë nëjë do... O me jam, me shikë shmele jam... Qe e kam e dhe, qe e bëllë kjo shumë që? Pa le të trafiku e tina që i bërë më lakë shumë e? E se kam, që am një gjunë veshët, kush deshi mi hongër bëthën shtetit? Unë e ti shumë, unë! Nje, nje, nje! Unë e ti, unë, unë! Ka danë, si mërë do mi hongër shtetit, po shtetit e kam inventarë më lene! Mirë sot! E ne qik me ahongër ti me lom pa gjëfarë në shtetin! Po jo më shok për shtetit është tani shtetit, ka element e ka pëse, pëse me mujë marë shtetit? Dama në një ratë, më bërë përqenë! Do nga bërë shtetit dërmonë, si e kishë armin ti? Gërni e kam përqenë! Ramadoni o më në, nga bërë dërmonë! Një gjoj sekundë, po që me të bërë dërmonë më bërë përska, po nuk ka bëdhë shtetit më lale! Se ja kanë hongër ka dërët, ka i Në mytën, në mytën jepen gjitë, në mytën. Ua, Tiros, i modë në mytën jepen, ku jemë në jepen, qërë ke bëmë, i modë, i modë. Ashtë nga kanë mytë Tironësit e ti, në mytën Tironësit, në shmenin. Në gjithë dilele, nuk ka shteti, po ka ganiju. I modë, o ta o? Më, bë, shka në vojë, shka në vojë. Që e thotë me? Thot të ahon kësha bithë të ahon. Hikë në mësë të shmenë, mëme. Hikë në mësë të shmenë. Detyre ndaj shtetit, bëna. Shka një vaj, vazhda.
Qa kishe të shihat? Hajde me shpikaj që... Ta shpikojnë të gënëja. Nështi kë, shet pesh këtu më tokë teme. Për tokës ka problem se unë kon fitu imunitet të mizantohat. O, shoku pëllit, o, shoku pëllit, o, na. A ka thonë shteti që duhet me kufizu imunitetin? Mjë dhe me gënë, mërzëtin. A me mirë tot, mjë dhe gënë. Mjë dhe mërzëtin dhe ti gënë. Gënëja, ma fute. I qike, nive ti. Valaj e nive i qikë se shumë. Nese, nese, s'ka nëci. Hajt, vëzhde, vëzhde historin, pa? E ne ka zonë tokë shet peshka, na myti i ira me qërë me thonë shi qërë i peshku. Qa ka, ka jërë peshku? Pa? E zgjidhin të shi. E zgjidhin policia. Pa, e mi se jetë shoku policë. Ora, me dënë. Ha? Tu nuk vjen ira peshkë. Hmm? Tu vjen ira qenë, me lële. Mos shet peshka qenë ti, e? Jo, e ti nuk jam të shitë. O, e ti shëqë. Dal, dole herë borgjit e ti. Jam të shitë kap shkodre. A ti si bot krap i shkodres kur e bën taf me qep, me shumë qep. A qa shpirti ta knojsh zemen, me shumë qepër ti, a qa qefi. O ti, me sa veta ke hongër këtë tavën ti? E kam hongër me tre shokti mi. Pa ta pas kanë fut. Se t'kan hongër peshku, t'kan lonë qefit, ma ka goja e razjarë në lënë. O ti shokti, ne ato ti shokti. Na shmeni më. O shi mod, i mod gani jo. I mod. Ku shi gjiro goma tosh, policia këto? O ti, gjiroj kyrë, o! Ko gjiroj kome! Që e ka na që mos këmëra, o, që e shpa una, e! A, që e shë ti, a, bëshë! Na është ti qërë dërmoni do në bëshme, ja! Ta shi, ta shi, një gjokë të ti! Një gjokë të ti, ta shi! A ka mundë si qëtu një shi qika tje? Po, e shokë! Edhe një gjokë, mu mos më bënë mu! Gjo më shokë, më shokë! Qa shokë, unë! Ora, ma të në! E gjeta ka vi ka njëra keqe. Ka vje me rjallë se pëm nërdin palit, pëm nërdin palit, ka vje. I vje ka sjetla, lale. Pa laj, mës i ka lolana për sjetla vektina, e. Një gjatë një shoko, një gjatë. O, shoko, një gjatë. Uli, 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 s'na pyrë. Uli, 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 lale, një gjatë. Sa vite ke ti pajla sjetlat më? O, ti shosh që në vitin 2005 ku ka fitu zjedhe Partia Demokratike, sa li brisha, jo, kështë zjedhe të brisha! Unë e ma të shqitull më ja, pup. Sa kishtë... A tema, a pe sa kishtë rriqepulli posh, ma dha? Valaj, s'kam pa me të zonë shqetla rrish në vetëm ty të kompa. O, Lidon, shëllu, o, Lidon, i gjo, e. Shakerë ti, nuk përmë të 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 O, shok! Ashu, ashu, ri, ashu! O, lele, nuk nga... Lere me sa to, ashu, trej. Ashu, mos leviz, mo. Jo, jo, nuk leviz. Unë i duhet, ma bo. E, një gjop. Vit për vit duhet i lash qëta, lele. O, shok, pasha zotin e ti, vit për vit sa her ka për vjetorin e fitores Partisë Demokratike, i pojme sot buke e rti. Po, qërë me sot buke duhet i lash? Për ti pas nga zonë qëta zbokët më jau. O, ti shok, Ganjo, boj dërmon ganjo, nërdhën balit ganjo, ka që për të thabi? Pas fën, unë i dojnë se të vrama. Po e tishë, nuk levizion. Unë i dojnë, që pesh, kërë. Një gjo, lale! Po. Një gjo. Se nuk e merë pesh, kërë ti, hike shit në treg, më lale. Po, më lale, shkoj në treg, unë sa e që shkoj në treg, shkoj e ty si më glive dhe, hajde pesh, kërë hongë që është zemë. Iki klientat, jam ikën edhe ti klientat, shafaj ka munër ti, hajdi ta okë qësë zemrën, hajdi peshë, hajdi peshë!